që duhet informojmë edhe publikun, edhe mediat, edhe të gjithë. Sa i përket kampit, ashtu në kanalit zyrtare, tashmë është edhe... Jemi mbledhë këtu për t'ju njoftuar për një ngjarje shumë të rëndësishme me karakter sportiv, specifikisht në sportin e futbollit, e cila pritet të ndodhë në Prishtinë, në Kosovë, në Prishtinë, përkatësisht në kryeqytet, në tetor. Është kënaqësi me ju njoftuar se tani më zyrtarisht një ndër ekipet më të njohura globalisht dhe në botë, Barcelona, do të jetë partner i rëndësishëm në futbollin kosovar, specifikisht për të rinjët dhe të reja tona, talentet tona, dhe ky bashkëpunim është bërë i mundshëm nga menaxhmenti KFV Prishtina dhe Elite Sports, dhe këtu po e fillojmë së pari me kampin e futbollit të Barcelonës, Barça Kamp Kosova, ndërsa kjo është vetëm një fillim i bashkëpunimit tonë dhe pritet që në të ardhmen të kemi edhe synimi ynë është që të sjellim edhe Barça Akademi në Kosovë, e që kjo dhe ishte një hap mjaft i madhe. Prishtina dhe Elite Sports po e fillojnë kampin e futbolit Barça Akademi, ku në muajin tetor, më saksisht, datat 20 dhe 24 tetor, me trener të Akademisë Barcelonës dhe po ashtu me trenera vendor, të cilët do të punojnë paralelisht qatë këtyre seancëve stërvitore. Në këtë kamp, për shkak të garantimit të cilësisë dhe gjithsesi parakushteve të cilat i përcakton edhe Barcelona Akademi, numri maksimal i pjesëmarrësve, i fëmijëve, i talentëve tonë dhe i talenteve tona do të jetë 288 fëmijë. Ky është një hap shumë i rëndësishëm për futbollin kosovar dhe një dritare më shumë, por shumë e rëndësishme për të gjithë talentet e rinj dhe talentet e reja. I'm Uruguayan, I'm founder of the company Elite Sport. And we are here to announce the camp of Football Club Barcelona in Kosovo. We are so proud to announce it. It's not going to be another camp, just another camp. It's going to be something unique and different from a unique and different club, such as Football Club Barcelona, that has been two of the most renowned players in the history of football, as Diego Maradona and Lionel Messi. And it's going to be another one, just like Lamine Yamal, who is going to be the star of the future. This is a different club with a different method, and we will have the opportunity to live it here in Pristina. We are very proud to work with the people of Pristina Football Club, and everyone here has been really, really nice with the proposal and really open to have this event, such a big event next month here in Kosovo. It's going to be something unique, as I said, and the event is not going to end when the event ends, when the camp ends, because some of the guys and boys and girls will have the opportunity to go to Barcelona and make a closure of this event, being part of an amazing and huge experience, living the dream of Football Club Barcelona there in La Masia. So thanks again for coming here. It's been so nice so far, and it's a huge proud for us to be here. Për neve është shumë kënaqësi që spari e kemi Diegun në ambientet tona dhe që na ndihmon në organizimin e këtij kampi shumë të rëndësishëm për neve, për futbollin kosovar, në përgjithësi, si për vajza edhe për djem. Klubi jonë, si shdijet, është një ndër klubet që promovon edhe diversitetin e fëmive tonë, e vajzave dhe djemve, cilët nesër apo pas nesër mund edhe të promovon në akademin matë madhe në botë, si që është Barcelona. Ne kemi punu shumë për këtë kamp dhe besoj që jemi të përgaditur që të fillojmë në ato data që janë të caktuara. Kemi shumë fëmijë që janë të veç janë paraqitur që të marrin pjesë dhe besoj shumë që do të kemi talent mjaft si të vajzat ashtu edhe të djem që nesër të kenë mundësi të shkojnë në akademinë më të madhe në botë. Kam kënaqësinë që po zhvillohet një ngjarje apo Prishtina është një koqire kësaj ngjarje të madhe, pra një kamp sikur që është Barça, i cili
ka një histori shumë të madhe të futbolit dhe normalisht për ne është diçka shumë e mirë. Sidomos për ne brezin tim të cilët veç andër kemi mujtë me pa një, ta, veç të mendojmë se do të vi një herë dita dhe do të jetë një kam si ky. Falenderoj organizatorët, pra përfaqësues të klubit Vajzave të Prishtinës, për këtë klub të cilin me të vërtet kam kënaqësinë që prej ditës themelimit, që nuk ka shumë, pra 4-5 vite nëse nuk gaboj, i kujtoj momentet e para të klubit dhe kemi përkra Komuna Prishtinës, duke pas parasysh se për qëllim kam pas të përfshin vajzat në sport, pra në futbol, të fuqizojnë ato dhe rrugtimi tyne çdo ditë vje dhe bët më i mirë dhe më sovjek. Komuna Prishtinës ka një memorandim bashkëpunimi për fuqizimin e vajzave dhe përfshirën e tyre në sport. Edhe ky kamp kontribon në këtë drejtim shumë, pra përveç vajzave këtëherë edhe djem do të përfshihen dhe kjo është një mundësi e mirë dhe një eksperiencë e mirë për të rinjt, të rejat e Prishtinës dhe të Kosovës. Jemi shumë të lumtur që kemi arrit me nënshkru kontratën me Barçën, të e pas parasysh që komplet rajoni, gjithkush është mundu me pas edhe Kosovën, edhe pikërisht në Qershor ka qenë kampi i Malit të Zi, edhe po jemi shumë krenarë që në bashkëpunim me Diegon, partnerin tonë dhe mikun tonë të mirë, kemi mri që Kosovën me fut në hartën e Barcelonës, hartën globale të Barcelonës. Mundeni me hyjtë faqja kryesore e Barçës, edhe e gjeni hartën, edhe gjeni Kosovën, edhe pikërisht në atë hartë, në hartën e Kosovës të vendosën edhe pika e kampi që do të mbahet këtë vetë. Jemi shumë të lumtur që kemi mbështetjen jashtëzakonshme të Komunës së Prishtinës, po gjithashtu edhe të Federatës së Futbollit. Do të thonë kampet të tilla organizohen në nivel shtetënor me mbështetje të Federatës, pra atë edhe kampi kësaj radhe nuk do të mbahet në fusha të private të futbollit, po do të mbahet në kampin nacional në Hajvali, në mënyrë që ta përfaqësojmë Kosovën në mënyrë sa më të mirë të mundshme, duke pas parasysh që kemi futbollista edhe futbolliste fantastike, të cilat e kanë rastin kësaj radhe të prezantojnë talentin e tyre para trajnerve më të mirë të akademisë më të mëdha në botë. Hello everybody, here Carlos Bithen from Barça Academy. I'm super excited to announce you another edition of the Kosovo Barça Camp. I'm 24 years old and I will be the director of the camp. I had the incredible opportunity to work in other countries like Argentina, Swiss, France, and the United States, for example. It's a pleasure to be back in the country, in Kosovo, and I hope all of us have an incredible week full of knowledge and learning. We'll be there on 19th of October during the opening ceremony and then between 20 and 24th of October during the trainings. So we are looking forward to set our methodology and our values. So I hope we can see you all there and make an unforgettable week. Thank you so much and Visca Barça. Po krejt fund kisha dasht me prezentu fanelen të cilën e kemi marë në kampin, në javën e kaluar kemi qenë dhe kemi nënshkru marrëveshjen me Barçën në zyrën qendrore të Barcelonës, edhe ata e kanë traditë që gjithmonë kur nënshkrujnë marrëveshje me kampe të reja e printojnë, më dhe në përgatisin këtë fanel të personalizuar për kampin e Kosovës. Okay, I'll talk a bit about the week itself. How it's going to be? Each boy and each girl will receive between 2 and 3 hours daily for the entire week. They are going to be coached by coaches from Barcelona and local coaches that we have also the opportunity to be part of Barça methodology. So it is an important thing for the boys and girls, but also for the coaches that will be in contact during a week and will have the possibility to manage to increase their knowledge regarding football. Each session will last for between 2 and 3 hours, as I said. It does not require previous level. This is important because some of the boys or some of the girls could be afraid of, okay, I'm going to Barça camp, it's going to be tough. It doesn't require
a previous level. This is for everyone that loves football. This is for everyone that loves Football Club Barcelona. And I know there is a lot of people here in Kosovo that loves this club. So everyone can come. We'd be more than happy to receive every single children, boy and girl that want to come to our camp. And as I said, it will last for 5 days. Some of the shifts will be in the morning, some of them will be in the evening in the National Training Center of Jaivalia, which we are very grateful to. So this is going, how is going to be the week of Football Club Barcelona here. It's going to be amazing. It's going to be a huge opportunity for boys and girls in the city of Pristina and in the whole country. After the camp ends, some of the boys and girls will be chosen to go to Barcelona. How is it going to be done?